Përshëndetje Ronaldo, si ka nisur viti akademik në një prej universiteteve të njohura në vend me një eksperiencë me dekada, siç është Universiteti Aleksandër Xhuvani, sa është numri total i studentëve që janë ulur për herë të parë dhe degët të cilat nuk janë hapur fare dhe ato degë që rrezikojnë. Të përshëndes në fakt, ka filluar dhe viti i ri akademik në Universitetin Aleksandër Xhuvani, ku përkundër 2114 kuotave të përcaktuara nga ky institucion arsimor, janë regjistruar 1097 studentë, ose 50% e kuotave të plotësuara. Sa kaq fakulteti i cili kryeson dhe këtë vit është padyshim ai i shkencave mjekësore teknike ku janë ezauruar 65% e kuotave, ndërsa programi me i lakmuar është infermeria, e cila nuk ka asnjë vend të lirë, teksa janë regjistruar 250 studentë. Vetë të rinjt flasin se pas disa të rinj, pra që ne kemi intervistuar gjatë fillimit të vitit të ri akademik, na janë thënë se do me pasë të marrin studimet, ndoshta shohin dhe arsyetimin për të vjuar dhe për të punuar jashtë shtetit, por sa kaq janë shprehur se pas studimeve do të vazhdojnë ato në vendin e tyre në Shqipëri. Ndërkohë që ky vit i ri akademik ka nisur me risi, sikundër edhe rimbërsimi nga qeveria e parashikuar për studentët që zgjedhin degët e mësuesisë dhe bujqësisë. Përpasoi mosha madhore e reflektoi edhe në auditore, ku ne kemi pasur dhe pami, pra dhe një veshkim që ne kemi kryer, pra dhe ditën e sotme në disa auditore kemi parë edhe persona të cilët janë mbi moshën e pra siç do maturant tjetër. Kjo vetë është pranuar dhe nga zëvendës sektori i Universitetit Aleksandër Xhuvani, zoti Peçi në qellari, i cili është shprehur se është vërtet dhe se ka dhe një regjistrim të disa moshave, pra duhet të thënë, madhore në këtë universitet. Ndërkohë, Ronaldo, kush janë degët të cilat rrezikojnë të mbyllen apo kanë pak student? Për shembull, historikisht Universiteti Aleksandër Xhuvani ka qenë një prej universiteteve që prodhonte mësues për mbar vendin. Kemi gjuletërsin, kemi biokimin, kemi gjithashtu histori-gjeografin apo matematikën, pra degët apo edhe ciklin e ulët, degët të cilat kanë prodhuar mësues të shumë të thuajse çdo vit. De fakt, në intervistën tonë me zëvendës rektorin, ai na shprehu se nuk ka degë të mbyllura, pasi në qoftë se ka student të vitit 2 apo vitit 3 dhe nuk ka student, pra në vitin e parë, ajo nuk quhet degë e mbyllur, ndërkohë që vetë na ka degë të mbyllura aktualisht deri këto momente, pa dyshim që ka një interesim mjaft të ulët për studentet të cilët pra duhet të ndjekin në lëndën e mësuesisë, por lëndët të tjera, por nuk deri në këto momente pra nuk ka asnjë degë të mbyllur. Në kohë duhet theksuar se ndërsa programet e mjekësisë vijojnë të preferohen masivisht, e njëjta gjë ndodh edhe në programet të mësuesisë, ku rreth 15 prej tyre operojnë numër minimal studentësh për të cilët në vijim do të vendosi edhe senati. Pra mbas një mbledhje që do të bëhet, dhe senati do të vijohet si do procedohet me këto lëndë. Mirë, faleminderit Ronaldo Gjoshi, do të ndjekim së bashku në këto momente disa prononcime që keni marrë me studentë si dhe me zëvendës rektorin e Universitetit Aleksandër Xhuvani në Elbasan, Peçi në qellari. Për të ecur më mirë, për të ecur përpara në jetë. Çfarë dike keni zgjedhur pra? Për teknologji laboratori. Pse kjo dhe? Kjo më pëlqen shumë, dhe disha ta vazhdoj. Dhe në të ardhmen time. Të ardhmen e shumë këtu apo jashtë? Jashtë. Stem. Po, për një jetesë më të mirë, për një punë më të mirë. Për çfarë ke studion? Për gjuhë angleze. Gjuhë angleze. Pse kjo zgjedhje? Sepse jam e gjej vetëm më mirë tek gjuhët e huaja sesa tek lëndët e tjera. Kontributi në Shqipëri apo jashtë vendit? Si vendon? Brenda, në Shqipëri. Janë rreth 15 programe të cilat janë në diskutime sipër për sa i takon propozimit që ne mund të bëjmë për ti mos i hapur këtë vit akademik. Po jo se duhet të janë të mbyllur ato programe studimi. Në bazë të ligjit të arsimit të lartë dhe në bazë të VKM-ve përkatëse, këto programe quhen të mbyllura kur nuk kanë në asnjë vit të tyre student, pra nuk frekuentohen në asnjë vit akademik. Ne nuk kemi programe të tilla që në qoftë se nuk kanë në vit parë, kemi në vit të tretë, në qoftë se nuk kemi në vit të dytë, kemi në vit parë e tjera e tjera. Pra këto programe studimi ligjërisht sot për sot nuk konsiderohen të mbyllura.